qartësisht të parandaloj veprimtarinë kriminale në territor, në çdo mjedis social dhe veçanërisht përfshirjen e të mbytyrve dhe të rinjve. Identifikimin dhe ndëshkimin e personave me rrezikshmëri shoqore e veçanërisht ata me precedent penal. Identifikimin dhe arrestimin e personave për të cilët ka një kërkim ndërkombëtar apo kombëtar, ndalimin e ndëshkimin e personave të konsideruar të fortë në zona urbane rurale, duke u kthyer në një shqetësim për qytetarët dhe banorët e komunitetit. Nga data 21 tetor deri më sot, drejtoritë vendore të policisë, forcat operacionale në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, forcat e ndërhyrjes shpejt e posaçërisht forcat RNEA, sipas një plan veprimi të detajuar, janë angazhuar gjithsesi në territor në realizimin e detyrave parashikuara në planin operacionit policor të koduar ndëshkimi të fortëve. Sot po bëjmë dije rezultatet më të rëndësishme konkrete të javës që lan pas, të cilat vijojnë të jenë premtuese çka do të thotë se operacioni është i suksesshëm. Gjatë veprimit të forcës ligjit në territor në kuadrin e operacionit policor ndëshkimi të fortëve, nga strukturat vendore të policisë janë kryer kontrolle për personat me precedent kriminal aktiv, persona të kërkim dhe persona si prish sistematik të rendit publik. Brenda kësaj javë janë arrestuar 36 veta, vetëm në kuadrin e këtij operacioni në kontrolle proaktive në territor. Personat identifikuar me precedent apo prish të rendit të konsideruar të fortë për mbajtje pa leje në kërkim kombëtar ndërkombëtar. Kështu në territor në kuadrin të kontrollit të territorit dhe të hitrimeve proaktive në kuadrin të operacionit policor të koduar menaxheri në Durrës u godit një rast i trafikut lëndë narkotike të forta ku sekuestruan 2 kg kokainë dhe vënë në pranga 2 persona. Ndërsa në Shkodër u finalizua operacioni Tamara ku u godit një grup kriminal në fushën narkotikëve dhe u sekuestruan 80 kg kanabis sativa dhe vënë në pranga 6 persona. Gjatë një operacionit përbashkët me drejtorinë e doganave në Çavbot u sekuestruan 145.000 pound britanik. Ndër provat e sekuestruara gjatë kontrolleve të ushtruara në akset rrugore, banesa lokale e tjerë, janë sekuestruar 6 armë zjarri të llojeve të ndryshme, 2 kg kokainë, 161 kg kanabis sativa dhe automjete të llojeve të ndryshme. Policia e shtetit ritheksohet se kapja dhe vendja para përgjegjësisë ligjore të personave që tentojnë të sfidojnë autoritetin e shtetit në aspektin e të fortit për policinë e shtetit është me shumë rëndësi, pasi nuk ka të fortë përballë autoritetit ligjit. Forca e ligjit në territor, përmes operacionit policor ndëshkimit të fortëve, nuk do ndalet këtu për të dëgjuar dita ditës, javë pas jave, duke ndëshkuar ashpër me autoritetin dhe forcën e ligjit çdo individ shkes ligjit dhe sfidues të autoritetit të shtetit, që do të gëzojë të synojë jetesën normale qytetarëve dhe rendin e qetësisë publike. Policia e shtetit u bën apel qytetarëve të kontribuojnë në rritjen e parametrave të sigurisë, mbrojtjen e rendit të qetësisë publike, respektimin e ligjit nga të gjithë për vendosjen e autoritetit të shtetit. Kjo duke njoftuar strukturat e policisë së shtetit për çdo incident apo problematikë tjetër që mund të konstatojnë përmes telefonatave në numrin falas 112 129. Faleminderit.